Mes të dashur kudo e nga do qeni. Jemi këtu nga një pikë e lartë e Zveçanit, nga ku shihen veriu i Mitrovicës dhe jugu i Mitrovicës. Pra dikur njihenin sigur dy Mitrovica, Mitrovica e jugut dhe Mitrovica e verit. Sot kemi vetëm një Mitrovicë, por që janë sigurisht dy pole veri e jug. Me këto pomje të mrekullueshme nga veriu edhe jugu, ju përshëndesim përzemërsisht, e ne nga këtu do të vazhdojmë vizitat tona në Leposaveç e Bojnsk. E juaj je Albert Drenica. Kjo është pjesa Zveçan ku ka qenë në instalimin e kamerave të strukturave paralele të Serbisë. E që tani me qeverin Kurti, ato kamera janë larguar plotësisht nga kjo rrugë. Njëherët, po në këtë pjesë, përveç kamerave të instaluara nga strukturat paralele të Serbisë, kanë qenë edhe flamujt në çdo cep të kësaj rruge. E që sot nuk shihen as kamerat e as flamujt. Sot vetëm ndjehet fryma e Republikës së Kosovës. Jemi tek ky kryqëzim ku dikur strukturat paralele me bondat e tyre for creation blokada në këtë rrugë ku e pamundësishin qasjen në këtë anë. Pra në kohën e ish pushteteve, po të kjo rrugë vazhdimisht kishin probleme përmes blokadave që i ngritëshin bondat në krye me strukturat paralele të Serbisë, e që më këto blokada nuk kemi parë që nga ardhja e Albin Kurtit në pushtet.